Seanca gjyqësore ndaj Naim Murselit dhe dy të dyshuarve tjerë për vrasjen e Liridona Ademaj do të mbahet të dielën në mëngjes. Seanca gjyqësore ndaj Naim Murselit, i cili dyshohet se ka organizuar vrasjen e bashkëshortes së tij, personi me inicialet GP që sipas prokurorisë është Dorasi, si dhe i dyshuari tjetër me iniciale KK, i cili është pjesëtar i FSK-s, do të dalin të dielën para trupit gjykues për veprën monstruoze që kanë bërë mbrëmjen e Semërkurës. Të akuzuarve, dy nga ata që tani më kanë pranuar fajësinë, pritet ju vendoset nga një muaj para burgim. Ndërkohë të shtunën, në raportin 24 orësh, policia e Kosovës ka njoftuar se janë konfiskuar vetura dhe arma që dyshohet se janë përdorur në vrasin e Liridona Ademajt. Lidhur me rasin janë identifikuar dhe arrestuar tre të dyshuar me shkuj kosovar. Është gjetur dhe konfiskuar një pistolet me 19 fishek dhe një vetur që janë përdorur në rast. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë dërguar në mbajtje. E lidhur me rasin kanë reaguar krerët e institucioneve të ndryshme. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se autorët e këtij krimi makabër duhet ta marrin dënimin e merituar, derisa ka thënë se ndan dhimbjen me fëmijët e të ndjerës dhe familjen e saj. Humbja jetëve të grave nga duart e burrave është një njollë në ndërgjegjen tonë kolektive. Prandaj është nevojë urgjente që të forcohet zbatimi i ligjit dhe kryerësit e krimeve të tilla të llatashme të përballen me dënimet më të ashpra të parapara me ligj. Ky krim i tmerrshëm kërkon veprim të shpejtë dhe vendimtar për të siguruar që drejtësia të mbizotrojë dhe që autorët të marrin dënimin, i cili pasqyron peshën e kësaj vepre makabre penale. Në këto momente të rënda për gjithë vendin tonë, ndajmë dhimbjen me familjen e Liridonës, e në veçanti me fëmijët të saj të cilët humbën nënën e tyre të shtrenjt në rrethanat më monstruoze të mundshme. Për këtë rast reagoi edhe shefi i OSBE-s në Kosovë, Michael Davenport, i cili u shprejt me ruar. Jemi të tmerruar nga një tjetër rast brutali vrasjes së gruas në Prishtinë, ndërsa po shënohen 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës në familje. Ndërkohë lidhur me rasin ka reaguar edhe KMDLN-ja, e cila ka theksuar se pret që hetime të zhvillohen në përputhje me procedurat e parapara ligjore dhe se pas këtyre hetimeve gjykata kompetente të merr vendim në përputhje me provat dhe ligjin. KMDLN-ja vlerëson lart për kushtimin, profesionalizmin dhe efikasitetin e institucioneve përgjegjëse për mbrojtje të ligjit për zbardhjen e shpejtë të rastit dhe arrestimin e të dyshuarve për këtë krim. Policisë së Kosovës dhe Prokurorisë së Shtetit që brenda një qarku të ngushtë kohor zbardhën dy raste të rënda kundër jetës, sigurisë dhe pronës. KMDLN-ja një dhe pranon parimin e përgjegjësisë penale individuale, andaj fton që të gjithë që të përmbahen nga deklaratat në të cilat përfshihen palët e treta, paqim fare të implikuara në këtë rast. E ndjera është varrosur të premten, teksa është raportuar se ishte vetë Murseli i cili pranoi se kishte porositur këtë krim të tmerrshëm, derisa po ashtu raportohet se ekzekutuesi i vrasjes GP ka marrë 15.000 euro para kryerjes së veprës, teksa edhe 15.000 të tjera do i merrte pas vrasjes. Familjarët e viktimës u raportua se kanë kërkuar zhvarrosjen e Liridona Ademaj nga fshati Naim Murselit dhe varrosjen e saj në fshatin e